Në Ditari në orës 9, ndër të tjera ju ftoj të ndiqni. Ilir Meta tregon prapaskenat e vendimit për shtyrjen e zgjedhjeve, agjensit ligjzbatuese paralajmëruan përplasje në protestën e 8 qershorit. Rama u njoh me vendimin një javë para, ndërsa Basha pak minuta para nisjes së protestës. Lulzim Basha thot se opozita ja ka dalë në banë që të ndalë procesin fals dhe kriminal të 30 qershorit. Nga mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Basha deklaroi se asnjë pazar nuk do të ketë me Edi Ramën. Do të ishte çmenduri, tha ai. Këshilli Kombëtar vendosi krimin Aleancës Qytetare për mbrojtjen e demokracisë. Përballë skeptikëve si Franca dhe Olanda, 13 vende të tjera anëtare të Bashkimit Evropian kërkojnë hapjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë. Nisma i kundërvjet idesë moszgjerimit të Unionit. Shikues të nderuar, ju përshëndes, mirë se vini në A2 CNN. Ky është Ditari i orës 9, ku mes të tjerash ndër zhvillimet më kryesore veçojnë. Ish presidenti amerikan Bill Clinton u prit si hero në Kosovë dhe u nderua me medaljen Urdhri i Lirisë në 20 vitorin e ndërhyrjes së NATO-s. Ai vlerësoi ecurinë e Kosovës dhe tha se duhet të shikohet si shembull nga bota. Kosova meriton të jetë në Bashkimin Evropian dhe NATO, shpreh presidenti amerikan. Bashkimi Evropian bëri një tjetër hap drejt marrjes masave disiplinore kundër borxhit në litjet e Italisë, ndërsa autoritetet e Romës u përpoqën të shmangnin procedurën që parashikon vendosjen e gjobave të mëdha. Përfaqësuesja shqiptare ja doli të triumfojë përballë Moldavisë në Elbasan Arena, ku qezin fituan pastër 2-0 dhe me 3 pikët e marra ngjiten në vendin e 4 me 6 pikë, duke mbajtur gjallë shpresat për në Euro 2020. Kreu i Komisionit Evropian thot se qytetarët nuk duhet të pengohen të votojnë më 30 qershor. Në konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin Edi Rama, Juncker u shpreh se mosmbajtja e zgjedhjeve në datën e caktuar do të ndikonte tek negociatat, që sipas tij nuk mund të jenë më afër se në vjesht. Në Bruksel, kreu i qeverisë Edi Rama mori mbështetjen e presidentit të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker për mbajtjen e zgjedhjeve më 30 qershor. Zyrtari i lartë i BE-s tha se mosmbajtja e tyre në kohën e caktuar ndikon në integrimin e vendit. Zgjedhjet janë parashikuar për në fund të qershorit. Nuk mund të pengohen qytetarët të ushtrojnë të drejtat e tyre demokratike. Nuk mund të bllokosh shprehjen e vullnetit të qytetarëve shqiptar, prandaj mendoj, pa ndërhyrë në këtë debat të brendshëm, që zgjedhjet duhet të zhvillohen, përndryshe perspektiva europiane e Shqipërisë do të vënohet. Në krah të presidentit Juncker, Rama duket se nuk gjeti asnjë sekond kohë për t'i dhënë një përgjigje replikave në distancë të presidentit shqiptar Ilir Meta. Jam me presidentin e komisionit. Preferoj më mirë të qëndroj me të dhe të mos u mbas kohë të komentoj presidentin e vendit. Do kemi kohë më pas kur të kthehem në Shqipëri. Edhe integrimi ishte pa diskutim në vëmendjen e Juncker. Përpara Ramës, ai mbylli derën e mundësive që Shqipëria të ketë një dritë jeshile për negociatat pas një jave. Nuk po fokusohem në qershor, sepse duhet miratimi nga parlamentet e disa prej vendeve anëtare. Disa prej tyre nuk kanë sesion të hapur në qershor. Ndoshta më vonë, por duhet të bëjmë të qartë si kristali se ka ardhur koha për të hapur negociatat. Gazetarët në Bruksel e vunë Ramën përballë një mundësie që negociatat të çelen vetëm për Maqedoninë e Veriut. Këtu Rama gjeti rastin jo vetëm ta lër topin në fushën e Unionit, por edhe një herë shigjetoi indirekt presidentin Meta për krizën politike në vendin tonë. Ne kemi një diskutim në Shqipëri për kompetencat, por kjo është kompetencë e Këshillit të Bashkimit Evropian, jo e imja. Bashkimi Evropian duhet të veprojë në mënyrë gjeopolitike dhe në meritën e vendeve. Gjatë qëndrimit në Bruksel, Rama u takua dhe me Donald Tusk, presidentin e Këshillit Evropian dhe shefen e politikës së jashtme Federica Mogherinin. Lulzim Basha thot se opozita ja ka dalë në banë që të ndalë procesin fals dhe kriminal të 30 qershorit. Nga mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Basha i quajti çmenduri pazarin e fshehtë me Edi Ramën. Zhdekretimi 30 qershorit nga presidenti Ilir Meta për Lulzim Bashën ishte një arsye më shumë për të siguruar anëtarët e Këshillit Kombëtar të PD-s se në fund të muajit zgjedhje nuk do të ketë.
Ne ja dolëm që të ndalojmë procesin fals dhe kriminal të 30 qershorit. Tashmë është e qartë që nuk do të ketë zgjedhje lokale pa opozitën. Zgjedhjet pa dekret presidentin nuk janë zgjedhje. Ne duhet të jemi gati për të mos pranuar asnjë proces votimi falso në shkelje dhe dhunim të kushtetutës. Shefi Selis Blu qetësoi të tij se pazare me Edi Ramën nuk ka pasur, nuk ka e as nuk do të ketë. Nuk ka as ndërmjetës dhe as kanale të fshehta mes meje dhe Edi Ramës. E kundërta do të ishte çmenduri. Ka dy gjëra që duhet t'i dini qartësisht, se largimi i Edi Ramës dhe dalja para drejtësisë të gjithë atyre që vodhën votat tona është kusht i panegociueshëm i yni. Në fund të mbledhjes së Këshillit Kombëtar u miratua dhe dokumenti për formimin e aleancës qytetare për mbrojtjen e demokracisë në nivel kombëtar dhe nivel lokal. Sipas vendimit të Këshillit Kombëtar, Aleanca Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë, që duhet të formohet brenda 15 qershorit, do të jetë një bashkim qytetar dhe intelektual që do të ndërgjegjësojë qytetarët për rrezikun që i kanosen demokracisë në vend, si dhe do të angazhohet për marrjen e të gjitha masave për të mbrojtur rendin demokratik dhe kushtetues. Kjo aleancë, sipas vendimit përmes një dialogu gjithëpërfshirës kombëtar, duhet të hartojë një platformë të ndryshimeve të thella politike, kushtetuese dhe zgjedhore, për t'i dhënë fund atij që Partia Demokratike e quan modeli kriminal autokratik i Edi Ramës. Degët e Partisë Demokratike ngarkohen me kontaktimin e intelektualëve, pedagogëve, studentëve, shoqërisë civile, sipërmarrjes dhe faktorëve të tjerë ekonomiko-social në zonat e tyre për t'i ftuar që të bëhen pjesë e aleancës në nivel bashkiak. Ndërkohë, presidenti i Republikës i quajti presion dhe shantazh përpjekjet e njoftuara nga majoranca për ta shkarkuar atë. Meta tregoi se Basha dhe Rama ishin njoftuar paraprakisht për vendimin për anulimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Ai nguli këmbë se zgjedhje pa dekretin e presidentit nuk do të ketë, ndërkohë që çoi disa mesazhe për ndërkombëtarët që janë shprehur të gatshëm të monitorojnë ato, edhe nëse nuk merr pjesë PD dhe LSI. Presidenti i Republikës e quajti shantazh para emërimin e majorancës se do ta shkarkojë atë pas anulimit që Meta i bëri dekretit me datën e zgjedhjeve. Është një shantazh, një presion që i bëhet institucionit më të lartë të shtetit të shqiptar, kryetarit të shtetit. Një ditë pasi anulloi zgjedhjet me arsyen për të lehtësuar krizën, presidenti kishte një pyetje. Nuk e kuptoj, u intereson zgjidhja e krizës apo intereson shkarkimi i presidentit? Po që se u intereson shkarkimi i presidentit, kjo është shumë e lehtë. Hajde zgjidhim krizën, ikën presidenti, nuk ka asnjë problem. Një merak më vete kishte për ata që në shqip dhe anglisht i kanë përmendur kushtetutën. Për të ndihmuar gjithë ata që janë keq informuar apo kanë lexuar një tekst të përkthyer keq dhe që dëshirojnë të lexojnë siç duhet ligjin themeltar të shtetit shqiptar, ju bëjmë dije se Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë zyrtare dhe në fuqi është pikërisht kjo që po ju tregoj unë. Meta mohoi që vendimin ta ketë marrë për të ndihmuar opozitën. Madje dëgjova për fat keq edhe një politikan me përvojë që thoshte se presidenti ka bërë këtë vendim për t'i shërbyer opozitës, ndërkohë që ai vetë është në opozitë dhe është kryuesi i partisë më të re në Shqipëri. Presidenti tregoi se e kishte njoftuar kreun e opozitës me telefon, duke lajmëruar publikisht se biseda ishte e regjistruar. Zoti Basha këtë vendim e ka marrë vesh vetëm në orën 7:10 apo 7:15 të momentit të fillimit të mitingut, përmes i telefonate zyrtare dhe për dijenin tuaj zoti Basha nuk e ka ditur, po le ta marrë vesh edhe tani, e cila është e regjistruar. Por kryeministrin Rama e kishte njoftuar edhe më herët për vendimin. Nga e dinte zoti Rama. Kemi patur i drekë sekrete. Kemi pasur disa, po e fundit në Pallatin e Brigadave para 10 ditësh ndoshta, ku kemi biseduar dhe ku ai e di shumë mirë, apo edhe ka ditur gjithmonë se sa i shqetësuar jam unë për këtë situatë dhe për tejkalimin e saj. Dhe sigurisht që i takonte atij si kryeminist që të kërkonte një shtyrje të arsyeshme, një datë tjetër. Me tonet e ashpra foli dhe për partnerët amerikan dhe europian që shprehen të gatshëm të monitorojnë zgjedhjet edhe pa pjesëmarrjen e PD-s dhe LSI-s. Qofse ka ndonjë europian apo një amerikan që do të shikojë, do të monitorojë zgjedhje të tilla, le të shkojnë në Korenë e Veriut, marrin vesh kur i kanë ata zgjedhjet. Komunikimin me median, presidenti e mbylli me një paralajmërim final. Po zgjedhja në Republikën e Shqipërisë nuk ka dhe nuk do të ketë pa dekretin e presidentit.
Pak pasi presidenti Ilir Meta kishte përfunduar konferencën për mediat, kryeministri Rama reagoi me një mesazh të shkurtër në rrjetet sociale si për t'u përgjigjur kreut të shtetit. Zgjedhjet do të bëhen më 30 qershor, ishte fjalia e shkurtër e Ramës, e shoqëruar nga një buzëqeshje. Ndërkohë të njëjtën, parlamenti pritet të miratojë një projekt të rezolut, ku mes të tjerash konsiderohet nul vendimi i kreut të shtetit për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Përmes saj kuvendi bën thirrje institucioneve të administrimit zgjedhor që të injorojnë aktin e kreut të shtetit. Rezoluta përmend komisionin hetimor që është pjesë e procedurës për shkarkimin e presidentit. Vendimin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve vendore, parlamenti pritet ta konsiderojë si një akt të paprecedent që synon të mohojë shqiptarëve të drejtën kushtetuese për të zgjedhur përfaqësuesit e pushtetit vendor. Kjo do të shprehet në rezolutën që do të miratohet në seancën e të njëjtës, pas mocionit me debat që do të zgjas për 5 orë. Duke nënvizuar se Shqipëria është republikë parlamentare, rezoluta bën një seri konstatimesh mbi kompetencat dhe veprimet e kreut të shtetit. Kushtetuta dhe kodi zgjedhor nuk i njohin presidentit të drejtën për të anulluar zgjedhjet. Akti i presidentit në mënyrë të kundraligjshme ka për qëllim ndërhyrje në një proces zgjedhor tashmë të shpallur dhe të administruar sipas kritereve, kushteve dhe afateve të parashikuara në kodin zgjedhor, siç është procesi i nisur për organizimin dhe administrimin e zgjedhjeve të datës 30 qershor 2019. Ky akt tenton të ndërhyjë drejt për drejt në një proces që tashmë është në kompetencë të organit administrues të tij, dhe si i tillë duhet shqyrtuar dhe vlerësuar nga organet e administrimit zgjedhor të parashikuara në kodin zgjedhor. Rezoluta vëren se administratës zgjedhore i lind detyrimin të garantojë të drejtën e qytetarëve për të zgjedhur, të cilën thotë se ja mohoi presidenti. Është detyrimi i administratës zgjedhore jo vetëm të garantojë ushtrimin e së drejtës së zgjedhjes sipas standardeve kushtetuese dhe ligjore nga shtetat si shqiptar, por edhe ta mbrojë ushtrimin e kësaj të drejte nga çdo ndërhyrje e paligjshme e kryer apo që tentohet të kryhet nga çdo person fizik apo juridik, duke mos lejuar cënimin e mbarvajtjes së këtij procesi. Teksti i rezolutës përmend shkeljet e rënda që ja faturon presidentit, si dhe përmend mundësinë e ngritjes së një komisioni hetimor, që është pjesë e procedurës së parashikuar parlamentare për shkarkimin e kreut të shtetit. Kuvendi konstaton ndërhyrjen e presidentit të Republikës në këtë fazë të procesit zgjedhor si një mjet që ka cënuar rënd barazinë e konkurimit politik, duke shkelur kështu pa anësim politike që kushtetuta i ka veshur presidentit të Republikës. Mundësinë e aktivizimit të mekanizmave të kontrollit dhe hetimit parlamentar, parashikuar nga neni 90 paragrafi 2 i kushtetutës. Në përfundim, kuvendi vlerëson se akti i presidentit për shfuqizimin e dekretit me datën e zgjedhjeve është nul. Akti i presidentit i datës 10 qershor 2019 është një akt absolutisht i pavlefshëm, i nxjerrë në kapërcim të kompetencave kushtetuese dhe ligjore të institucionit të presidentit dhe si tillë ai konsiderohet nul dhe sikur nuk ka ekzistuar asnjëherë. Përmes kësaj rezolute, kuvendi mbështet qëndrimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që injoroi dekretin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve dhe inkurajon atë të vijojë punën për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Kuvendi bën gjithashtu thirrje të gjitha organeve publike që ngarkohen nga ligji për mbarvajtjen dhe organizimin e zgjedhjeve vendore të qershorit 2019, që ta konsiderojnë si inekzistent aktin e presidentit për anullimin e zgjedhjeve. Teksti i rezolutës mbyllet me një thirrje për vetë presidentin. Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje presidentit të Republikës të reflektojë duke kthyer institucionin e presidentit në kufijtë e kompetencave të njohura nga kushtetuta dhe të mos ndërmarrë asnjë veprim tjetër në shkelje flagrante të kustetutës. Departamenti Amerikan i Shtetit po ndjek zhvillimet e fundit në Shqipëri dhe po vlerëson pasojat e vendimit të presidentit Ilir Meta për anullimin e datës së zgjedhjeve. Një gjë e tillë është konfirmuar nga një zyrtar i Departamentit Amerikan të Shtetit për zërin e Amerikës. Zëdhënësi i dash theksoi se po mban kontakt me aktorët përkatës lidhur me ndikimet ligjore të njoftimit të presidentit. Sa i përket gjendjes politike në Shqipëri, zyrtari shpreh se qendrimi i Washingtonit mbetet i njëjtë. Të gjitha palët të shmangin konfrontimet dhe të bashkëpunojnë në mënyrë konstruktive për të ardhmen e vendit. Dash gjithashtu këshillon opozitën që të gjejë një rrugë për të nisur dialogun me qeverinë rreth reformës elektorale. Por zoti Basha ka qenë i prerë edhe një ditë më parë teksa Partia Demokratike ka mbledhur Këshillin Kombëtar gjatë orëve të pasdites do të ketë apo jo zgjedhje pa opozitën. Unë do të ndaj një bisedë në studio me zotin Ivikasu, sekretar për çështjet zgjedhore pranë Partisë Demokratike. Mirëseardhët, mirëmëngjes. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Të shumta kanë qenë zoti Kaso reagimet, lëvizjet, zhvillimet që prej 8 qershorit, megjithatë palët duket se janë të palëvizshme në qendrimet e tyre. Zoti Rama thotë që zgjedhje me 30 qershor nuk ka. Zoti Basha thotë që zgjedhje pa opozitën më 30 qershor nuk ka, dialog pa largimin e Ramës dhe krimin e një qeverie tranzitore nuk ka.
Do të mbetemi, kemi mbetur të paktën aktualisht pa një datë zgjedhjesh. Çfarë lëvizje i mbetet presidentit në këtë rast, për më tej? Atëre, siç e thotë edhe ju që nga data 8 qershor, mbas zhvillimit të jashtëzakonshëm për demokracinë relativisht të re në Shqipëri, pra të zhdekretimit të presidentit dhe të anullimit të datës së zgjedhjeve, shpresohej çdo njeri i arsyeshëm në këtë vend shpresonte në një reflektim të palës që të paktën më shumë se pala tjetër, pra pala që është në majorancë në këtë vend dhe ka përgjegjësinë jo vetëm për organizimin e procesit zgjedhor, por për mbarvajtjen e jetës demokratike në përgjithësi, që të kishte një farë reflektimi dhe ta kthente procesin, një proces që ishte nisur drejt marrëzisë, pra drejt finalizimit të një proces zgjedhor pa opozitën, vetëm me njërën palë, me kandidat të emëruar në më shumë se gjysmën e bashkive, me numërus, vëzhgues, komisioner të vetë të njërës palë, në këtë kuptim e quaj një proces ishte nisur drejt marrëzisë, ta kthente në shinat e arsyes, ta kthente në shinat e kushtetutës dhe të parashikimeve të kodit zgjedhor. Duke ju pranuar juve antarët pranë KZZ-ve? Jo, për fat të keq, të reflektonte mbas mundësisë së artë që presidenti i dha të dyja palëve, por më shumë palës që kishte përgjegjësinë dhe ka përgjegjësinë në këtë rast, majorancës, për të gjetur shtegun e dialogut dhe për të kthyer palët në tryezën e arsyes. Për fat keq, nga kryeministri i Shqipërisë, shohim një mosreflektim total, përkundrazi, ka thelluar krizën politike, duke shtyrë institucione që drejtohen dhe kontrollohen drejt për drejtit prej majorancës aktuale, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, drejt një grushti shteti institucional, drejt një puçi institucional, dhe i tillë është edhe vendimi që projektohet të merret ditën e nesërme në Kuvendin e Shqipërisë. Pra, dy vendime të paprecedenta, në radhë të parë nuk ka ndodhur ndonjëherë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të arrijë të diskutojë, të bëjë objekt të debatit në tryezën e tij, dekretin e presidentit, nuk e ka këtë tagër, nuk e ka patur kurrë, është përkundrazi dekreti i presidentit, ai i cili inicion çdo lloj aktiviteti, çdo lloj vendimare lidhur me një proces zgjedhor. Dhe nuk ka qenë, nuk mund të jetë kurrë tagër i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të arrijë të ulë në tryezën e bisedimeve të veta çështjen e dekretit të presidentit. Jo më të diskutojë dhe të bëj vlerësime lidhur me kushtetueshmërinë ose jo të tij. Ashtu është dhe marrëzia e nesërme që projektohet që me vendim të kuvendit të deklarohet pavlefshmëria absolute e vendimit të presidentit. Pra është kjo palë e cila flet, betohet dhe stërbetohet gjithë ditën për kushtetutën, tani së fundmi dhe për kodin e procedurës administrative, që me të dyja këmbët, me sa ka mundësinë, në çdo institucion që kontrollohet prej saj, i shkel si kushtetutën, si kodin e procedurave administrative dhe minon bazat e bashkëjetesës demokratike në këtë vend. Zoti Kaso, prej ditësh të gjithë flasin për kushtetutën. Partia Socialiste thotë se presidenti ka shkelur kushtetutën. Presidenti Meta thotë se e ka respektuar dhe do të zbatojë vetëm kushtetutën. Cila palë nuk di apo e lexon gabim kushtetutën? Unë besoj që ajo që ishte legjitimuar të fliste vetëm në këtë moment, do të ishte gjykata kushtetuese, cilën për fat keq neve nuk e kemi, jo prej rastësisë, por për shkak, ashtu që kemi shprehur shumë herë, të një ndikimi të palishëm që majoranca në pushtet, me anë të mekanizmave të saj të kontrollit, cilat i ka dhe sot e kësaj dite, në institucionet e reja të reformës në drejtësi, ka zhbërë gjykatën kushtetuese, ka zhbërë gjykatën e lartë, tashmë po shkohet drejt zhbërjes edhe të gjykatave të nivelit 2, pra gjykatave të apelit, si të apelit zakonshëm dhe të apelit administrativ, me një qëllim dhe vetëm një qëllim të vetëm, që në këtë vend të ketë vetëm një autoritet. Dhe ky autoritet të jetë kryeministri i vendit, kryetari i majorancës. Pra, jemi në një situatë kur balanca e pushteteve, që e garanton kushtetuta dhe që është themeli i bashkëjetesës demokratike, është vënë seriozisht në rrezik. Tashmë gjitha pushtetet janë përqendruar në një dorë dhe kjo e ripërsëris nuk është rastësi, por është një skemë e paramenduar që për fat keq do të realizohet deri në fund, derisa jo vetëm faktori ndërkombëtar, por derisa çdo qytetar i Shqipërisë, i cili i ndjek në mënyrë të interesuar se jo zhvillime, të ndërgjegjësohet që në këtë vend vetëm demokraci nuk ka më. Megjithatë është folur për mandatin e të zgjedhurve vendor. Deri kur ka fat presidenti sipas jush të caktojë një datë zgjedhjesh? Pra është folur që pas 30 qershorit mandati i kryetarëve aktual përfundon dhe unë besoj që presidenti e saktësoi edhe sigurisht nuk më takon mua në radhë të parë që të mbroj me argumenta kushtetues dekretin e presidentit, i cili për sa i përket argumentave kushtetues ishte mjaft i qartë, specifik, në këndvështrimin tim mjaft bindës.
dhe në arsyetimin e tij kushtetues sigurisht presidenti i Republikës e kishte patur edhe këtë sensibilitet dhe kishte bërë një arsyetim të thelluar edhe lidhur me këtë pikë. Besoj që ligji përcakton qartë që mandati i zgjedhurve vendor përfundon ditën që betohet i zgjedhur i ri vendor. Në këtë këndvështrim nuk ka një afat përcaktuar kushtetues, një datë kushtetuese brenda të cilës duhet mbahen këto zgjedhje dhe mbi të gjitha besoj që prevalon arsyetimi që presidenti e kishte shprehur dhe arsyetuar në mënyrë të hollësishme në dekretin e tij, lidhur me balancën midis interesit publik, të paqes sociale në këtë vend, të garantimit të jetës, sigurisë së çdo qytetari të këtij vend, përballë dekretimit të një date formale zgjedhjes, e cila sot ligjërisht nuk është më e dekretuar, pasi siç jeni dhe ju në dieni, dekreti i presidentit për zhdekretimin e datës së zgjedhjeve dhe anullimin e datës 30 qershor si datë zgjedhjesh, tashmë është botuar në fletorin zyrtare. Është një dekret i cili është në fuqi dhe nuk mund të zhbëhet as me pseudovendime të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, qoftë edhe me një rezolut të Kuvendit të Shqipërisë. Ata që flasin e betohen e stërbetohen për kushtetutën, duhet të nxjerrin kushtetutën e Shqipërisë, ta lexojnë me gjaftësi dhe të gjejnë një paragraf, një dispozit e cila e lejon Kuvendin e Shqipërisë që të shpalli pavlefshmërinë absolute të një akti, qoftë ky akt me valencë kushtetuese siç është dekreti i presidentit, por qoftë ky edhe një akt i thjesht administrativ. Është prerogative e gjykatës, sigurisht kjo majorancë është mësuar që t'i përvecojë tashmë prerogativat e institucioneve të tjera, por kjo nuk do të thotë që jemi në një gjendje normale, qoftë demokracie, qoftë ligjore në këtë vend. A është dekreti i presidentit nga ato akte që goditen në gjykatën administrative, sipas Partisë Socialiste, ajo mbështetet në vendimin e gjykatës kushtetuese të 2017-s për këtë? Atëherë, nëse do të më pyesni si jurist, unë besoj që kërkesa për shkarkimin e presidentit, e cila tashmë është fakt dhe është depozituar në Kuvendin e Shqipërisë, shkon në një kundërthënie të madhe me atë që vetë Partia Socialiste thotë pra që ky është një akt i thjesht administrativ. Presidenti i Republikës Shqipërisë, në bazë të Kushtetutës së Republikës Shqipërisë në vitin 1990 mund të shkarkohet vetëm për dy arsye. Ose një shkelje të rëndë kushtetuese, ose një krim të rëndë. Kjo vendoset në Komisionin Hetimor të Posaçëm. Nuk jemi përballë krimit të rëndë dhe kërkesa e Partisë Socialiste parashikon që presidenti shkarkohet, pra kërkohet shkarkimi i presidentit për një shkelje të rëndë kushtetuese. Në këtë rast, nëse shkelja e rëndë është kushtetuese, e ka pranuar vetë PS-ja kur ka çuar kërkesën për shkarkimin e presidentit, atëherë si kjo shkelje mund të jetë administrative, është o kushtetuese o administrative. Së dyti është po neni 90, e cila e përcakton se cili është forumi i cili e gjykon këtë shkelje të presidentit. Është pika 3 e nenit 90, e cila parashikon që pasi merret vendimi i Kuvendit për shkeljen e prezumuar të rëndë kushtetuese të presidentit, ky vendim i çohet gjykatës kushtetuese, është pika 3. Nuk lë hapësirë debati, nuk lë hapësirë interpretimi për ndonjë gjykatë tjetër. Por thot gjykata kushtetuese, e cila duhet të vërtetojë jo vetëm shkeljen, por dhe fajsin e presidentit, dhe në këtë mënyrë është po kjo gjykatë e cila në rast se i vërteton këto të dyja, atëherë mund të deklarojë shkarkimin e presidentit. Pra, Kushtetuta e Shqipërisë është shumë e qartë në këtë pikë. Është vetë Partia Socialiste e cila deklaron që shkelja është e rëndë dhe është kushtetuese, atëherë është vetë kushtetuese, e cila Kushtetuta e Shqipërisë neni 90, e cila e përcakton gjykatën, e cila ka ekskluzivitetin për gjykuar mbi këtë lloj shkelje. Zoti Kasëm, dalemi pak Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, atje ku ju jeni përfaqësues ligjor i Partisë Demokratike, të gjithë e dimë atë çka ka ndodhur 40 tetor më parë me njëherë pas mbërritjes së dekretit të presidentit në KQZ, ndërsa majoranca thotë se një vetëm zgjedhjet më 30 qershor, duke se dhe KQZ po shkon drejt kësaj linje, një akt nul i pavlefshëm dekreti i presidentit. Në këndvështrimin ton është vetë nul dhe pavlefshme përbërja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë formatim, siç është, dhe rrjedhimisht çdo akt i nxjerrë prej saj në këtë formatim antiligjor dhe antikushtetues. Ka qenë përpara institucion kushtetues, është degraduar në një institucion të thjesht ligjor, por është ligji i cili në radhë të parë përcakton përbërjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Dhe përbërja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është e tillë që të garantojë balancën e përfaqësimit pozit-opozit. Dhe në bazë të kësaj formule balance, e cila është e shkruar në ligj, Partisë Socialiste i takojnë maksimumi 2 anëtarë të propozuar drejt për drejti prej saj. Tashmë, sot që flasim, kemi një Komision Qendror të Zgjedhjeve, i cili në një anë përbetohet për ligjshmëri dhe për zbatimin deri në detaj të gërmës kushtetues dhe gërmës ligjit, dhe nga ana tjetër është vetë në paligjshmërinë më totale kur kemi 4 anëtarë të saj të propozuar drejt për drejt si përfaqësues të Partisë Socialiste. Kjo
si mjaft gjëra të tjera në këtë vend, siç e thash përpara, nuk është bërë dhe kjo pa qëllim, ka qenë vullnet i qartë i majorancës për ta kapur dhe për ta kontrolluar në detaj procesin zgjedhor nëpërmjet kapjes dhe kontrollit në detaj të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në mënyrë që ky komision pastaj të marrë edhe vendime absurde si ai që guxoi të merrte. Unë e them edhe një herë, domethënë unë jam përfaqësues që prej vitit 2007 në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kam parë mjaft procese zgjedhore, qoftë zgjedhje të përgjithshme, qoftë zgjedhje vendore. Ka funksionuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me problematikat e veta, me defektet e veta, ka dhënë vendime shumë të mira, ka dhënë edhe vendime të këqija, por asnjëherë nuk ka guxuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të dalë krejtësisht nga shinat e ligjshmërisë, të përvetsojë atributet që janë të institucioneve të tjera dhe për më tepër të guxojë të vërë ndryshim sovranitetin vendimarrës të institucionit më të lartë të shtetit, që është Presidenti i Republikës. Po nëse do të ndiqet rruga për dërgimin e çështjes në Kolegjin Zgjedhor, a ka një parashikim ligjor si ndodh për çfarë vendos KQZ-ja dhe kush ankimon në kolegj? Vetë presidenti nuk është subjekt zgjedhor që të bëjë ankimim. Kodi zgjedhor nuk e parashikon ankimimin në Kolegj Zgjedhor të këtyre lloj vendimarrjesh. Kodi zgjedhor është një ligj si procedurial dhe material dhe si i tillë është mjaft i detajuar. Kjo dhe fal eksperiencës dhe jurisprudencës së bollshme të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila ka operuar në mjaft situata dhe vështirësie dhe ngërçje dhe bllokime, këto e kanë bërë kodin mjaft të detajuar dhe mjaft specifik. Sigurisht as legjislatori me imagjinatën më të shfrenuar nuk kishte guxuar ndonjëherë që t'i shkonte në përmendje që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të mund të merrte tagra që nuk i takojnë dhe të vinte në diskutim dekretin e presidentit. Kjo për shkak fare të thjeshtë se çdo dispozitë e kodit zgjedhor, çdo inicimi i procesit zgjedhor dhe çdo akt që merret lidhur me zgjedhjet nga ky institucion buron drejt për së drejti nga dekreti i presidentit. Është ai që përcakton datën, është ai që vën lëvizje Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Dhe asnjë lloj legjislatori deri më sot, ka patur shumë që kanë ndërhyrë në kodin zgjedhor, nuk ka guxuar që të parashikojë një dispozitë specifike çfarë ndodh kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk e njeh datën e presidentit ose akoma më keq kur arrin gjykon mbi atë datë është kushtetuese ose jo. Prandaj nuk ka një dispozitë të posaçme që të legjitimojë një nga palët, qoftë edhe presidentin e Republikës, që t'i drejtohet kolegjit zgjedhor ose më tej. Edhe një pyetje të fundit për shtëpinë tuaj politike. Në këtë rast zoti Basha mblodhi mbrëm Këshillin Kombëtar, çfarë u tha në këtë mbledhje, çfarë qëndrimi pati, cilat janë pritshmëritë e vet liderit të opozitës? Ka një mendim, një projekt, një zgjidhje të situatës, një mundësi për të ulur realisht në dialog, edhe pse është refuzuar deri më sot? Atëherë, siç e thotë edhe ju, dje ka qenë mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, e cila vjen si vazhdim i mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, e cila kishte draftuar një propozim, i cili ju paraqit për miratim Këshillit Kombëtar dhe u miratua ashtu siç u bë publik pra për krijimin e Aleancës Qytetare për Mbrojtjen e Demokracisë në nivel kombëtar dhe në nivel lokal. Ne besojmë, e kemi artikuluar dhe vazhdojmë të artikulojmë me zë dhe me forcë, jo vetëm përballë qytetarëve, por dhe pranë partnerëve ndërkombëtar, që demokracia në këtë vend është në rrezik, që të gjitha pushtetet sot janë përqendruar te një person i vetëm, i cili ka vendosur të keq përdor këto pushtetet që ka, një pjesë e cilave ja jep kushtetuta, një pjesë e cilave i ka uzurpuar, në funksion dhe vetëm funksion të mbajtjes pushtetit, pavarësisht çfarë do lloj kostoje. Nëse deri më sot kemi patur një kryeminist i cili viktimizohej për një opozitë e cila ishte rrugëve dhe sulmonte datën kushtetuese, tashmë që nuk kemi më një datë kushtetuese të dekretuar, i është qerr maska dhe jemi përballë një kryeministri i cili do të përdor çfarë do lloj mjeti, çfarë do lloj pushteti që ka në dispozicion, vetëm për të shkuar në zgjedhje, vetëm për të mbajtur në këtë mënyrë pushtetin e tij. Dhe në këto kushte të rënda të demokracisë në rrezik, Partia Demokratike si opozita në përgjithësi kanë vendosur që të marrin gjitha përgjegjësitë që u takon, së bashku me qytetarët, në radhë të parë për të ndërgjegjësuar gjitha klasat shoqërore, të gjithë qytetarët që e ndjejnë vërtet që demokracia sot është në rrezik, që të bashkohen së bashku me opozitën e bashkuar dhe të marrin të gjitha masat që u takojnë qytetarëve të lirë të një vendi të lirë për të mbrojtur demokracinë e tyre. Do të jetë një zgjidhje e kënaqshme shtyrja e zgjedhjeve, ndoshta me 6 muaj një parashikim për te afateve kushtetuese nga sa flasim deri sot. Besoj që do të ishte një hap i parë për të dhënë mundësinë në radhë të parë majorancës të kthejë dëshinat e arsyes. Nuk është qëllimi vetvete i opozitës shtyrja e datës së zgjedhjeve. Se data e zgjedhjeve aty ishte dhe opozita vendosi dhe artikuloi që nuk janë kushtet që një opozitë të marrë pjesë pasi zgjedhjet që ofrohen të gatuar nga majoranca nuk janë zgjedhje që plotësojnë asnjë lloj standardi demokratik. Pra, nuk është qëllimi vetvete shtyrja e datës së zgjedhjeve. Është një instrument i cili shërben më shumë, më besoni, majorancës sesa opozitës për të kthyer në shinat e arsyes dhe në tavolinën e dialogut. Shpresojmë që kjo kohë dhe ky shteg që presidenti e çeli, duke marrë
përgjegjësinë e tij institucionale dhe kushtetuese, ti shërbej maxhorancës për të reflektuar dhe për ta sjellë vendin në normalitet. Kam përshtypjen që të tjera zhvillime do të presim në ditët apo edhe në javët në vijim, ndoshta do ndajmë sërish bashkë një tjetër bisedë. Faleminderit zoti Kasto që ishit në studion e Ditari. Faleminderit ju për ftesën. Ndërkohë, vendimi i presidentit ka ngjallur reagime qëndrime të ndryshme edhe mes njohësve të ligjeve. Në studion A2 CNN, disa prej ekspertëve ligjorë të partive dhanë argumentat pro dhe kundër lëvizjes së metës. E problemeve ose kontakteve. Ekrania 2 CNN ishte të martën arena e juristëve. Të majtë, të djathtë dhe të pavarur diskutuan mbi aktin e presidentit për të anulluar zgjedhjet. Në mëngjes herët ishte nënkryetarja e Kuvendit Sërisë Vasilika Hysi, që paralajmëroi për një precedent të rrezikshëm për vetë demokracinë. I jep mundësi, qoftë një forcë politike që është në qeveri, që nuk do të lërë pushtetin dhe thotë pse mos të ri dhe unë për vitet ta zgjas mandatit sa të duar, nuk jam dakord me datën e zgjedhjeve, i kërkon presidentit të zhdekretoj, të bëj këtë veprim që ashtu sikur se e thash dhe pak më parë nuk është një veprim kushtetues, dhe në këtë kuadër të kalojmë në një sistem që nuk është demokratik, por një sistem diktatorial ku sundon një forcë e caktuar politike. Enkeleta Libeja është një nga juristët më të njohur të Selicë Blu. Ishte nënkryetari i Komisionit të Ligjeve, ai pranoi se motivet e presidentit ishin morale. Anuloj datën 30 sepse ka një rrezik potencial për të çuar vendin në përplasje civile. Jo vetëm kaq, por se zgjedhje moniste s'mund të ketë. Dhe ai s'mund të jetë dëshmitar i rikthimit të Shqipërisë mas 30 viteve në kohën e Enver Hoxhës Ramizalis. Besoj që ky është një, për ata të cilët e mbajnë mend, është besoj një motiv i fort moral për këdo që do duhet ta merrte këtë lloj akti. Libeja ishte i bindur se gjykata kushtetuese do ta mbronte presidentin nga shkarkimi. Edhe sikur të kishim sot, të kishim gjykatën kushtetuese, ata do t'i thoshim po, është kompetencë e presidentit të Republikës të dekretoj apo të zhdekretoj një ditë zgjedhjesh, dhe kjo duke u bazuar në motivet të cilat ai ka renditur. Liran Celibashi, një tjetër jurist i njohur, beson se pavarësisht qëllimeve të mira, presidenti nuk arriti ta zgjidhë krizën. Nuk kam ndonjë arsye të besoj që presidenti në këtë akt nuk është nisur nga qëllime të mira dhe nga një motivim i mirë arsyetuar në pikpamje të interesit të përgjithshëm publik, por në pikpamje juridike, akti i tij në vlerësimin tim, jo në përputhje me kushtetutën dhe me ligjin zgjedhor, ka krijuar më shumë konfuzion dhe ka sjellë më shumë kaos të paktën juridik, dhe nga ana tjetër, me gjithë dëshirën e mirë për të kontribuar për të zgjidhur krizën politike, nuk mendoj se ka kontribuar pikërisht në këtë qëllim të mirë. Celibashi theksoi se që nga shpallja e datës së zgjedhjeve, procesi ikën nga presidenti dhe administrohet nga KQS dhe Kolegji Zgjedhor. Derisa Prokuroria e Belgjikës kërkon marrje në pyetje të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha në lidhje me rastin e bllokimit të 3.4 milion eurove të fshehura në automjetin Toyota Yaris në muajin qershor të vitit të shkuar në Durrës. Kryedemokrati denoncoi në kuvend çështjen e Toyota Yaris dhe lidhjet e tij me politikën. Në një shkresë datës 5 qershor, gjyqtar pranë prokurorisë belge ka ndorëzuar në prokurori këtë dokument ku kërkon që prokuror shqiptar të zhvillojë një seancë pyetjesh me Lulzim Bashën në cilësinë e personit që ka dieni. Situata aktuale në vend duket se po nxit largimin e qytetarëve nga Shqipëria dhe kjo konfirmohet nga rritja e numrit të kërkesave për azil në shtetet e Bashkimit Evropian. Sipas një raporti të publikuar nga Zyra Europiane e suportit për azilin, shqiptarët renditen pas qytetarëve nga Venezuela dhe Kolumbia. Që nga janari këtij viti ndaj shqiptarëve janë marrë mbi 7.000 vendime negative. Nga të gjitha aplikimet e këtij viti, rreth 7.100 persona kërkuan azil për herë të parë në një vend të Bashkimit Evropian. Policia arrestoi në flagrancë 3 shtetas dhe shpalli në kërkim një tjetër si autorët e dyshuar për vrasjen që u krye në Selenicë të Vlorës. Dhe u vra me armëzjarri administratori i fshatit Kot, Argjil Gjoka. Dëshmitarët në vendngjarje thanë se administratori Gjoka ka ndërhyrë për të ndarë një grindje mes 2 personave të fisit Bejtja dhe në konflikt të sipër njëri prej tyre ka qelluar me armëzjarri. Në të njëjtën ngjarje mbeti i plagosur 19 vjeçari Arif Bejtja, i cili është një ndër të dyshuarit arrestuar.
Argjil Gjoka është administratori i dytë i fshatit Kote që vritet me armë zjarri brenda 7 muajve. Që në nisje të sezonit në Durrës kanë humbur jetën 2 persona të mbytur në det. Në zonë mungojnë rojet bregdetare dhe pse ligji përcakton prezencën e rojeve në çdo 250 metra vijë bregdetare. Në harkun kohor të 2 ditëve janë shënuar 2 viktima të pushuesve në bregdetin e Durrësit, të cilët janë mbytur në det. Këto janë raste alarmante, po të kemi parasysh se vetëm prej 4 ditësh ka filluar frekuentimi i bregdetit. Viktima e parë u regjistrua ditën e hënë në lagjen numër 13 në plazh dhe trupin e tij nxori policia kufitare, ndërsa viktima e dytë u shënua para ditën e kësaj të marte thuajse në të njëjtin vend. Të 2 viktimat janë të moshuar dhe nuk përjashtohet mundësia që të kenë patur edhe komplikacione të tjera në momentin kur kanë hyrë në det. Por ajo që mbetet shqetësues është fakti që në plazhin e Durrësit mungojnë rojet bregdetare, që mund të japin ndihmën e parë dhe të nxjerrin personat në breg. Në rastin e kësaj të marte, i ndjeri sipas dëshmitarëve okular, kishte kërkuar ndihmë dhe kanë qenë plazhistët e tjerë që janë munduar ta nxjerrin në breg, por pa mundur t'i shpëtojnë jetën. Edhe pse hotelet që janë në bregdetin e Durrësit e kanë detyrim ligjor të caktojnë një roje për zonën që administrojnë, asnjë nuk e zbaton këtë detyrim. Ndërsa autoritetet shtetërore dhe lokale që kanë për detyrë të kontrollojnë zbatimin e ligjit, janë thuajse ineksistent sa i takon kësaj problematike. Qeveria pritet të nisë një projekt për ndërgjegjësimin e qytetarëve në respektimin e sinjalistikës rrugore. Vëmendje do i kushtohet edhe infrastrukturës, por edhe njollave të zeza, zonave të cilat regjistrojnë një numër të lartë të aksidentesh automobilistike. Zëvendës Ministri i Infrastrukturës Artan Shkreli tha se edukimi i brezit të ri për sinjalistikën rrugore, por dhe çështje të tjera që lidhen me drejtimin e automjeteve, parandalon aksidente dhe shpëton jetë. Është e patolerueshme që njerëzit të ecin në rrugët e Shqipërisë duke konsideruar sinjalistikën sikur janë reklama të pijeve freskuese ose sikur janë njoftime për vende pune. Sinjalistika është e lidhur drejt për drejt me jetën. Respekti për jetën është një nga format e edukimit e cila duhet ngulur në kokën e gjithkujt merr një mjet për të lëvizur. Gjatë konferencës së projektit të Bankës Botërore për mirëmbajtjen dhe sigurinë e rrugëve, drejtoresha e autoritetit rrugor Sonila Qato tha se nisma e qeverisë shqiptare për ndërgjegjësimin e qytetarëve është qasje e dur në parandalimin e aksidenteve. Çdo projekt infrastrukture e cila miratohet tashmë në autoritetin rrugor shqiptar auditohet dhe i nështrohet auditimit për sigurinë rrugore nga auditues të licencuar. Për drejtorin e policisë rrugore Mitat Tola, një nga problemet shqetësuese për efektivet është tejkalimi i shpejtësisë. Nga ana tjetër, autoriteti rrugor shqiptar në bashkëpunim dhe me policin ka nisur rehabilitimin e njollave të zeza, zona në të cilat kanë ndodhur aksidente me pasoja të rënda. Prindrit që kanë fëmijët në shkollat publike e dinë se çdo të thotë të fshish të gjitha shënimet mbi libra. Kjo ka qenë detyra e fundit dhe më e vështirë për parambylles së vitit shkollor. U janë dashur ditë të tëra të merren me fshirjen e shënimeve nga librat, por gjithsesi nuk kanë arritur të dorëzojnë librat pa shënime apo shenja në flet. Me ditë të tëra po fshin detyrat e një viti shkollor mbi libra. Vetë nxënësit, prindrit e deri tek gjyshrit janë vënë në punë për të pastruar faqe për faqe çdo shënim nga tekstet e fëmijëve. Pas 9 muajsh përdorim, duhet i kthejnë sërish librat në shkollë, por pa shënime. Sa ditë mori fshirja e librave? Një javë, 10 ditë. Po pse ka shumë? Po se di, janë shumë libra, shumë faqe. Sa libra ka? Unë kam tikute 6 libra. Edhe fleturat e punës? Po. Veti fshita apo të ndihmoj gjithë familja? Më ndihmoj gjithë familja, se si fshi do të vetë. Sa goma argjuat? 5 goma. Gjithë neve, edhe vajza dhe unë, edhe e nipi i pastron shpejt. Ishin shumë faqe? Po, kishe shkruar fëmijët. Po kishe disa faqe në libra që si kishe fshirë mirë? Sepse goma nuk fshin të dhe aq mirë. Po çfarë do bësh? Doja jap mësuesës. Por një ditë para mbylljes së shkollës ka ende nxënës që nuk kanë arritur të pastrojnë të gjithë tekstet. E nëse për fëmijët ka qenë një detyrë e lodhshme, për prindrit një punë e pa kuptim dhe pa rezultat. Jo, si kam dorëzuar akoma. Po pse si ke dorëzuar?
Po, sepse pse sa ti dorëzojmë të gjitha. Dhe nuk I ke fshirë të gjitha? Jo, të gjitha jo. Ishte e vështirë? Po, jo, s'është e vështirë, vetëm lodhesh. Se edhe tani në mëngjes po fshije librat? Jo, po fshija dje. Edhe dhe mbakoma dora nga lëvizja. Kaq kemi arritur, I kemi lënë me aq. Do me thënë nuk I jam e kënaqur që u dorëzuan librat ose të na jepej mundësia për pagesë. Pas orësh të tëra përpjekje dhe 10 goma të harxuara, gjurmët e shënimeve janë ende mbi libra, madje në disa raste nuk pastrohen. Për këtë arsye prindrit refuzojnë që vitin tjetër fëmijët të marrin tekste të përdorur. Nuk ka dalë një purë rezultative, për të cilën ato librat jenë të gatshëm për dorë nga fëmijët e tjerë. Nëse unë vitin tjetër ose librat e klasës 2 do mi bien fëmijës tim në dorë, për të njëjtin proces, mendoj se do I blej libra të rinj. Por Ministria e Arsimit bën të ditur se është detyrim që në fund të shkollës, nxënësit nga klasa e parë tek e 4-ta, librat e marrë në përdorim, t'i dorëzojnë të pastruar nga shënimet. Pranë çdo shkolle janë ngritur komisione për vlerësimin e teksteve të dorëzuara. Librat që nuk pastrohen do të paguhen nga prindrit, ndërsa vitin e ri shkollor, nxënësit e ciklit të ulët do të mësojnë me libra të vjetër, ku shënimet e mbetura mbi tekste do t'i ngatrojnë edhe më shumë në mësime. Gjykata e Tiranës ka lënë gjykim padim për fyerje dhe shpifje të bërë nga kreu I Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit Agron Tufa kundër deputetit Spartak Brau dhe 5 të tjerë, mes të cilëve ish deputetit Sabit Brokaj, ish ambasadorit Fatos Tarifa dhe poeti Arben Duka. Në seancën e të martës, palët nuk pranuan të zgjidhin çështjen me pajtim. Kreu I Institutit të Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit, Agron Tufa dhe deputeti Spartak Braho qëndruan pranë njëri tjetrit në hollin e gjykatës së Tiranës, ku mbërritën si palë kundërshtare. Sipas procedurës, në seancën e parë të shqyrtimit të padisë për fyerje dhe shpifje të bërë nga Tufa kundër Brahos dhe 5 të tjerëve, gjykata I ftoi ata të zgjidhin çështjen me pajtim. Më parë, paditësi Tufa kërkoi plotësimin e një kushti. Nuk kam asgjë kundër pajtimit, por kam një kusht të parevokueshëm. Të gjithë të nderuarit e paditur të tërheqin mbrapsht të gjitha fyerjet dhe shpifjet që kanë bërë për më shumë se 33 ditë drejt meje. Duhet që publikisht të kërkojnë falje. Nga tavolina të paditurit, Spartak Braho kundërsulmoi me qetësi, pa lënë mënjan ironin. Unë e fal Agron Tufën për çfarë ka nxjerrë nga goja. Veprimet e tij janë në shkelet e ligjit, por ai nuk ka njohuri juridike. Është poet, shkrimtar dhe si I tillë nuk matet me parametrat e zakonshëm, por të jashtëzakonshëm. Poeti Arben Duka tha se ishte befasuar nga akuza. Unë se kam zënë emrin e tij me gojë gjëkundi. Po të shohësh akuzën, të gjitha pretendimet e tij si fjalë fyese janë në shumës, jo në njëjës. Unë nuk kam ndonjë sherr me të. E kam me institutin. Pasi u njohë edhe me pretendimet e të paditurve të tjerë, gjyqtari Besnik Hoxha çmoi se ishte e pamundur zgjidhja e çështjes me pajtim dhe vendosi kalimin e saj në seancë gjyqësore. Ish presidenti amerikan Bill Clinton është pritur si hero në Kosovë. Presidenti Hashim Thaçi e nderoi atë me medaljen e Urdhri I Lirisë. Clinton u shpreh shumë I nderuar dhe theksoi se Kosova është shembull për të gjithë botën dhe shtoi se vendin e ka në BE dhe NATO. Veproi si hero dhe si I tillë u rikthye sërish në Kosovë. Ish presidenti I Shteteve të Bashkuara është pritur me nderimet më të larta shtetërore në Prishtinë. Presidenti Hashim Thaçi vlerësoi ndihmën e madhe ndaj Kosovës dhe I dorëzoi atij medaljen Urdhri I Lirisë në 20 vjetorin e çlirimit të vendit nga forcat serbe. Clinton u emocionua nga ky nderim dhe tha se Kosova duhet të shihet si shembull nga e gjithë bota. Mendoj që e keni mundësinë të bëheni shembull I botës edhe për 20 vjet të tjerë. Clinton theksoi se ndihet krenar që ishte president në kohën kur populli I Kosovës kishte nevojë. Sa I përket dialogut Kosovë-Serbi, ish presidenti amerikan dha këtë mendim. Kosova e meriton të jetë në Bashkimin Evropian, në NATO dhe në çdo organizatë tjetër në të cilën mund të jetë çdo shtet I pavarur. Nga ana tjetër Thaçi e cilësoi ish presidentin amerikan hero të Kosovës. Ju jeni hero ynë, edhe I falenderoj shumë me gjithë qytetarët e Kosovës edhe njëherë.
Pas takimit me Thatchin, Clinton u prit edhe nga kryeministri Ramush Haradinaj, bashkë me ish presidentin Amerikan. Në Kosovë gjendet dhe Madeleine Albright, e cila në kohën e luftës me Serbin ishte sekretare e shtetit. Bashkimi Evropian bëri një tjetër hap drejtmarrjes së masave disiplinore kundër borxhit në rritje të Italisë. Ndërkaq koalicioni i qeverisës në Rom u shpreh për kushtuar për të shmangur procedurën që parashikon gjoba të rënda. Bashkimi Evropian bëri një tjetër hap drejtmarrjes së masave disiplinore ndaj borxhit në rritje të Italisë, ndërsa autoritetet në Rom u shprehën të përkushtuar për të shmangur zbatimin e procedurës që mund ta ndëshkojë vendin me gjoba të rënda, duke larguar edhe investitorët. Në një shfaqje të rrallë të unitetit, liderët e koalicionit ranë dakord gjatë natës mbi gatishmërinë për të adresuar shqetësimet e Bashkimit Evropian. Megjithatë, zëvendës kryeministri Matteo Salvini e përshkroi përpjekjen si një dialog mes të barabartëve dhe paralajmëroi se Italia nuk do t'i kërkojë favore askujt. Të gjitha qeveritë e mëparshme janë dorëzuar. Në rastin ton, ka dialog me Bashkimin Evropian, një dialog mes të barabartëve. Ne nuk do t'i kërkojmë favore askujt. Italia dhe Komisioni Evropian kanë qenë në mosmarrëveshje që kur koalicioni euroskeptik mori frerët e pushtetit në Rom një vit më parë, me plane ambicioze shpenzimi. Përfaqësuesit e BE-s ranë dakord të martën se procedura disiplinore kundër Italisë ishte e justifikuar. Pas dritës së parë jeshile, Komisioni duhet të vendosë nëse do të nisë zbatimin e procedurës dhe vendimi final do të merret nga Këshilli i Ministrave. Dalemi në sport, përfaqësuesja shqiptare ja doli të triumfojë përballë Moldavis në Elbasan Arena, ku qezin fituan pasur 2-0 dhe me 3 pikët e marra ngjiten në vendin e 4 me 6 pikë, duke mbajtur gjallë shpresat për në Euro 2020. Zëvendësimet e trajnerit të reja në pjesën e dytë ishin vendimtare, teksa aktivizimi i Roshit dhe Cikalleshit dhanë menjëherë efekt me sulmuesin Kavajës që realizon pas asistit të Roshit. Në minutat e fundit të takimit shënoi mjaft bukur edhe një nga debutuesit në kombëtare mes fushori Ylber Ramadani, duke vullosur suksesin e dytë në këto kualifikuese. Shqipëria do të rikthehet me ndeshjet e radhës në muajin shtator, ku do të pres Islandën me gjasa në impiantin e ri Arena Kombëtare. Në takimet e grupit H, Islanda mposhti 2-1 Turqinë, e cila vinte nga fitoria kundër Francës. Kombëtarja e gjelave ndërkohë bëri detyrën për ballandorës duke fituar në shifrat 4-0. Me këto rezultate, të treja këto skuadra janë në kuotë barabartë pikësh me nga 9 secila. Sa i përket ndeshjeve të tjera, Gjermania shkatroi 8-0 Estoninë në shtëpi. Italia mundi me përmbysje 2-1 Bosnjë-Hercegovinën, ndërsa Greqia u mund sërish këtë herë 3-2 nga përfaqësuesja e Armenisë. Shqipëria pati një tifoz tepër special në ndeshjen ndaj Moldavis. Futbollisti shqiptar që luan për përfaqësuesen zviceriane Granit Xhaka ishte i pranishëm në Elbasan Arena për të mbështetur kombëtaren dhe sigurisht vëllain e tij, Taulantin. Por për fat të keq ky fundit nuk pati minuta në dispozicion nga trajneri i reja. Të shumtë ishin personat që nxituan të bënin një fotografi me yllin e skuadrës angleze të Arsenal. Tani do të flasim për modin, kam në studio kolegen Tanja Porja. Tanja, duket sikur u gëzuam dhe mezi i pritëm këto temperatura të larta, por duket se na kanë ndodhur që në ditët e para. Mund themi që në vijim, meqense kemi dhe fundjavën përpara, do të mund të kemi një kthim pas temperatura ndoshta pak më të ulta për të na dhënë pak freski? Në fakt jo, Denis, nuk ka më kthim mbrapa. Ditët që vinë të paktën deri në fund augustit do të jenë të nxehta dhe shumë të nxehta. Megjithatë, në ditët e nxehta parashikoj që të jetë pas të dielës, por shumë shpejt nesër, pas nesër dhe përfshirë dhe të shtunën kemi një rritje të mëtejshme të temperaturave. Presim temperatura të paktën 38 gradë në zonat të izoluara të ultërsirës perëndimore, ndërkohë pas ditës diel presim një freskim me 3-4 gradë të vlerave termike, sigurisht që do të jemi në kuota termike 33 apo 34 në zonat të izoluara, megjithatë janë ditë të nxehta. Kjo nga që edhe temperaturat e mëngjesit do të jenë të larta dhe prezenca e lagështirës në ajër nga dita e diel dhe në vim të paktën deri nga e mërkura e njëjtja tjetër do të jetë më lart, duke bërë që temperaturat të ndihet akoma më lart nga ç'është realisht. Dhe kjo është në fakt në ditë të caktuar edhe gjatë kësaj jave, por edhe gjatë gjithë verës do të jetë. Prezenca e lagështirës do bëjë që në temperaturën ta ndjejmë të paktën 4 apo 5 gradë më të lartë. Megjithatë, muaji qershor premton ditë të nxehta dhe shumë të nxehta, sikurse e tham,
Nuk priten periudha të gjata me temperatura 39 apo 40 gradë, vetëm ditë të veçanta për muajin qershor. Sot kthjellime dhe temperatura të larta deri në 35 gradë, kjo në zonat e ulësirës perëndimore, diku 30 apo 32 gradë Celsius, maksimumi në zonat lindore, kryesisht në Verilindje, Kuksi, Hasi. Faleminderit, ishte Tanja Porja me këto të reja më të fundit sa i përket motit kryesisht për ditën e sotme, por sigurisht qëndroni të informuar edhe për fundjavën për gjithë ata që janë të interesuar për të kaluar fundjavën jo vetëm në kryeqytet, por edhe në vijim. Tanja Porja rikthehet sërish në mesditë. Dhe këtu kemi ardhur në fund, ju kujtoj edhe një herë përmes titujve zhvillimet më kryesore. Ilir Meta tregon prapaskenat e vendimit për shtyrjen e zgjedhjeve, agjensitë ligjzbatuese paralajmëruan për plasje në protestën e 8 qershorit. Rama u njoh me vendimin një javë para, ndërsa Basha pak minuta para nisjes së protestës. Kreu i Komisionit Evropian thotë se qytetarët nuk duhet të pengohen të votojnë më 30 qershor. Në konferencën me kryeministrin Edi Rama, Juncker u shpreh se mosmbajtja e zgjedhjeve në datën e caktuar do të ndikonte tek negociatat. Lulzim Basha thotë se opozita ja ka dalë në banë që të ndalë procesin fals dhe kriminal të 30 qershorit. Nga mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, Basha deklaroi se asnjë pazar nuk do të ketë me Edi Ramën. Do të ishte çmenduri, tha ai. Këshilli Kombëtar vendosi krimin Aleancës Qytetare për mbrojtjen e demokracisë. Ish-presidenti Amerikan Bill Clinton u pritësiro në Kosovë dhe u nderua me medaljen Urdhri i Lirisë në 20 vjetorin e ndërhyrjes së NATO-s. Ai vlerësoi ecurinë e Kosovës dhe tha se duhet të shikohet si shembull nga bota. Kosova meriton të jetë në BE dhe NATO, u shpreh ish-presidenti amerikan. Bashkimi Evropian bëri një tjetër hap drejt marrjes së masave disiplinore kundër borxhit në rritje të Italisë, ndërsa autoritetet e Romës shprehen gatishmërinë për të shmangur procedurën që parashikon vendosjen e gjobave të mëdha. Përfaqësuesja shqiptare ja dori të triumfojë përballë Moldavis në Elbasan Arena, ku qezin fituan pastër 2-0 dhe me 3 pikët e marra ngjiten në vendin e 4 me 6 pikë, duke e mbajtur gjallë shpresat për në Euro 2020. Ju kujtoj si gjithnjëse për zhvillimet më të fundit mund të na vizitoni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet @dysjene.com, por edhe në rrjetet tona sociale. Ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 9 do të jeni pas pak me A2 sot dhe kolegun Arlin Disa. Bashkë më takofshim.